duke medituar ajetet e tij, duke shikuar porositë e Zotit mënduar, duke shikuar se si jemi ne me mësimet e këtij Kur'ani, porositë e tij e kështu me radhë. Dikush mund të thotë se unë nuk jam ekspert i leximit, nuk di të meditoj, them se kjo është e thjeshtë, nuk kërkohet nga ti komentimi i Kur'anit. Unë nuk poftoj që ne të aftësohemi në Ramazan për ta komentuar. Jo, komentimi i Kur'anit ka të bëjë me dietarët dhe hoxhallarët. Ata i kanë mekanizmet e duhur për ta kuptuar Kur'anin dhe komentuar atë. Por meditimi është i thjeshtë. Mund të bëhet në gjuhën shqipe. Çdo kush nga ne ka Kur'anin në dorën e tij dhe pas një dite të agjërimit, pas një ngritje dhe fisnikrimi shpirtëror, tashmë e ke në dorë librin e Zotit dhe shikon atje çfarë thot Zoti. Dhe paramendo kur ti fillon aty, për shembull në fillim të Kur'anit dhe fillimi i tij është falërimi i takon Zotit. Dhe kjo thirrje ty të godet. Un kam plot begati që i shfrytëzoj. Sa jam un ndaj Allahut falënderues, sa jam un mirënjohës ndaj Allahut. Dhe pastaj këtu bën një krahasim mes begative të Allahut që t'i ka dhënë dhe mirënjohjes tënde që shkon drejtim të Zotit. Dhe këto takuan dikon, mirësitë dhe mirënjohja takuan dikon. Aty ku përplasën, besoj që shkakton një lloj rrizimi tek ne, një lloj vetëdijsimi se me të vërtetë ka nevojë të investohet ende në rrafën e besimit. E kështu me radhë duke vazhduar më tutje në ajetet ku flasin për madhrinë e Zotit, për argumentet e tij e shumë rregulla tjera. Andaj mendoj se është një shans e mirë për të përmirësuar raport me Kur'an dhe për të njoftuar më tepër më atë që ka në këtë libër. Dhe gjithashtu adhurime të tjera të shumta, thash, sikurse është sadakaja, pejgamberi sa mi ka dhënë vëmendje të madhe sadakas, bamirësisë, lëmoshës. Madje Ibn Abbasi, një kushëri i tij thotë, i dërguari Alisam ishte vazhdimisht bujar, por bujaria e tij është e jashtëzakonshme në Ramazan. Prandaj shtrimi i iftarit, dhënia sado që të ke mundësi, por spaku të jetë një bujari më e theksuar në muajin Ramazan që ti e bën përballë të tjerë.